Në fillim të çdo viti shkollor, fëmijët duhet të vizitojnë syt, pasi mund të jap fillimin e mbarë që nevojitet. Sytë e një fëmije janë vazhdimisht të përdorim, kur lexojnë, shkruajnë, përdorin një kompjuter ose lozin video games. Fëmijët hamendësojnë se shikimi i tyre është si gjithë të tjerëve, që do të thotë se probleme me shikimin mund të mos dallohen. Shikimi i dobët ndërhyn aftësinë e tyre për të mësuar dhe për të arritur potencialin maksimal. Ky problem mund të ndikojë në zhvillimin fizik, emocional dhe social. Përgatituni për shkollën dhe shtoni një vizitë për syt për të siguruar sy dhe shikim të shëndetshëm. Përfitoni vizitë falas për syt te Doctors Hospital me One Life Shëndet. Regjistrohuni tani. One Life, program shëndetësor falas për të gjithë.